Prap ka nisur konflikte me Sortakën. Vitin 2018, investimi ndërangjitas në Shqipëri përmes Galo Albania, sipas bilanceve në ÇKB, ka shitur madhe rreth 5 milion lekë reja dhe humbi në fund të atij viti, pra deklaroi humbje rreth 400 mijë lekë reja, ndërsa në vitin 2019 siguroi 4 milion lekë të ardhura dhe 1.8 milion lekë humbje. Megjithatë, Lubonja, ky konkluzion është i mjaftueshëm që ne themi tu s'ka ndodhur asgjë? Shiko. Si pas mendimit tim, unë kur e pash këtë lajmë, më kujtua ai shkrimi i famshëm i Pazolinit, e kam cituar edhe herë tjetër, kur flet për tavegjin e terrorit, kush vë bombat në Itali, kush në një kohë kur shteti ishte, si më thënë, segmentet shtetit italian bashkëpunonin me strategjinë e terrorit nga me P2-n e tjera tjera në vitet 70, fillim vitet 70. Edhe ai ka shkrimin e famshëm që thotë unë e di. Unë e di thotë. Unë e di thotë se kush i ka vënë bombat. Unë e di se kështu kështu kështu. Por nuk kam provat. Se provat i kanë ata thotë. Me fjalë se shteti që i ka provat, sepse këta kontrollojnë shtetin me dy fjalë. Tani, kjo unë e di, dhe them dhe unë e di që këto gratë qelat kulla që po ngrihen këtu janë pastrim para shtëpisë. E keni thonë? E kam thënë. Prej shumë kohësh po. A janë të këtyre italianëve? Apo si janë të këtyre italianëve, kjo është sekondare për mua. Dhe s'ke pse bëjmë kaq alarm ne se dolën ca përgjime atje, kur i kemi këto gratë qelat këtu. Kështu që, Megjithatë, këto përgjime nuk janë fare pa provë në kuptimin dhe për ne. Kanë koqa provë, më lirë. E para është një niku, që si që kam lexuar unë në për portale, ku do në për media, është një person i cili ka një kompani, si përmendet kompania Sol, i cili ka marrë 197 tendera nga pushteti jonë i sotëm, 170 tendera, nga cilët, tani nuk e mbaj mend eksakt, po 120 më duket ishin kështu, pagar fare, do më një ka marrë ky. Shifra ishte një 18 milion, 19 milion, në 2 vjet i ka marrë këto. Ky njeri pra, që i del emri atje, ky është njeriu që ka lidhjet konkretisht me Ndrangheten. Dhe ky di gjithë se si funksionon shteti ynë, pushteti ynë. Se si merren tendrat, se çfarë lidhje kanë, se çfarë duan dhe bëhet garant për këta, siç kuptoj unë, që ky mund të bëjnë ndërlidhshin sekserin përfitusin në këtë lojë. Pas gjithashtu, që e shoqja e këtij, pas ka qenë atyre të lodrave të fatit, administratore e gjithë atyre lodrave të fatit, drejtoresh, pra, që, si që dim neve, deshte dhe e ramat i hiqte, ajo, para ca kohësh, për nuk i hoqi. Dhe pas një video ku se si fliste kjo Agron Gjafës, si kur ta kishte Fatmir Gjafës, po se ta shqinë ma shumë kemi folë për agronin se brende. Fatmir Gjafës. Ose ato në vërtetë dhe me perceptimin. Jo, jo, se shpertë, kjo është lapsus, nuk është tokë. Se nga të rojë fare, po e kisha fjallën se nga të rojëm nga që i kemi përmënd janë dy vlezër dhe i kemi përmënd emrat. Fatmirit pra, që ishte kryetari i komisionit atje, i fliste me përqeshje, kjo, me një pushtet jashtëzakonshëm. Dhe ministri i cili i thot, e më po bënte shaka, një ministrë, më se merë seriozi, se po bënte shaka. Tani, këto janë detajet vogla, do thonë juve, por që tregojnë se këta janë njerëzit e fuqishëm mbrapa skenës që kanë parat që kontrollojnë politikën Shqipëri, paguajnë, bëjnë lidhje njërën tjetërën. Dhe ti lësh këto gjëra kështu, pa e tuar fare, s'mo ti qua shto perceptime, me që the perceptime për realitet. E para kullat janë aty. Ju e dini që ka bërë një OFL ky Rama, për të kontroluar sa
criminel që pas kanë bërë para. Ose halkat më saktë lidhen me disë kriminelve dhe personave të pastër. Si ka mundësi këto kudat kështu që lexojmë kudo në revista serioze ekonomike, parat janë, nuk kanë dalë nga bankat, parat nuk janë, nuk përputhen me hyrje daljet e kompanive që ndërtojnë. Ka 1000 indicie që të çojnë tek ideja që këtu po bëhet pastrim parash të pista. Dhe në gjithë regjistrimet që dëgjova unë, më bëri përshtypje një moment që dëgjova dhe pash lexova, ku flasin këta me njëri tjetrin dhe thon një gjë shumë interesante për mua. Kanë nevojë thot për para, thot se pak a shumë ideja është ju kanë ngelur në mes dhe duan ortak që të futen pare të tjera se janë gjithë këto gradacela dhe po të shikosh ti, shko dhe heto, se ne s'bëjmë hetime. Si janë shitur këto njëra pas tjetrës? Kullë, kullë. Shiten diku po. E marrë unë lejen, pastaj ja shes Bertit. Pastaj Berti e merë... Ose ka blokuar për shumë vite, beva se shet dhe ajo vazhdojnë. Kush i bleu këto? Janë këta ortak të rinjë që hynë stili kush, parat e pista, se po ti bësh një bilancë Shqipërisë, pastaj, se si funon, sa prodhon, sa ka fuqi të ndërtoj të tila gradacela me çka prodhohet në Shqipëri, se këto janë shërbime, këto nuk janë prodhim. Mua më del qartësi që këto janë pastrim i parasht pista. Por këtu, provat i kanë ata, që japin leje, që i mbrojnë, policia, pastaj shefi policisë, pse e pak, ju duket ju ajo? Që thonë aji, i kemi dhënë, thot, djath, mishderi edhe kështu. Që mund t'jete me kodën? Ku e di unë se qarë, more dhe djath me qenë dhe mishderi. Edhe si kur tjetë djath e mishderi, do më kanë grënë drejt me djath e mishderi. Apo jo? Përsëri, çdo shefi policisë me mafjen italiane të hajt djath e mishderi? Jam, shiko, fjato, dakor. Êshtë registruar, ja. Për hirtë argumentit, ama, po edhe duke bazuar mbi fakte. Ndërko, pak minuta më parë, pak minuta, përtet pak minuta parë të fillimit e emisionit, ka reaguar ambasadori i Republikës Italiane në Shqipëri, Buqi, i cili ka thënë, dhe po e lexoj, Italia do të jetë gjithmonë përkrah institucioneve të Republikës së Shqipërisë në luftën ndaj korrupsionit dhe krimit organizuar, mbështetje maksimale autoritetit gjyqësor shqiptar për shfrytimin e plotë të çdo episodit korrupsionit apo të palishmërisht nga cili do qoftë kryer dhe për nga do rrjedh. Le të lëmë gjyqtarët të kryejnë në paqe punën e tyre me qetësi dhe në mënyrë pavarur. U përket atyre, thot ambasadori italian Buqi, të dallojnë faktet nga fjalët. Polemikat e padobishme dhe të instrumentalizuara asnjëherë nuk ndihmojnë në verifikimin e të vërtetës. Të gjithë duhet të angazhohen në luftën ndaj krimit të korrupsionit përmes sjelljeve të duhura. Kush do ta bëjë këtë, do të ketë për herë mbështetjen e Italisë. Jo, kjo është deklaratë e poshtër. Ambasadori italian. Deklaratë e poshtër. Pse? Shumë e poshtër. Është një mbështetje e hapur e statu quo-s. Në vend që të kërkoj hetime, si kur vjen ky nga... Nuk ka thonë ai mos hetohet, ai ka thonë t'ja lëm hetimeve. T'ja lëm hetimeve, ai e di shumë mirë se ku, se cila është Italia, sepse në qofë se ju kujtohen ato çfarë thuhet atje, në regjistrime, ata mafiozët, kur bëjnë komentet për Shqipërinë, thonë, si Italia... e viteve, nuk e ditë ashtë, kujtojnë një periud të italistë viteve 60, ku mafia shteti ishte i kapur. A i e di shumë mirë në italistë, sa pastrim parash ka bërë Ndrangheta, edhe po bërë dhe në Italinë, Ndrangheta në bashkëpunim me politikën, si që delë dhe në këtë provë. Ndërsa këtë tani, dhe me gjyqtarë, dhe duke friksuar gjyqtarë, dhe që ti mund flasë për gjyqtarë zëtri, po atje ku gjyqata është e kapur, kur polici vetë, kush duhet nëmëruaj mua, duhet mëruaj polici, polici ha mishderi edhe djath me ata, këtu duhet prokurori, prokurori nuk hapë fare qështje, asë qikoj kush është ky niku, se mund t'i kemi rënë qafë kotë, apo është një tjetër, apo pse pak prova ka aty, për të hapur qështje. Pak nuk i shofin këta, këj ambasadori këto kullat, e ngrën në herë kokën lartë këj ambasadori dhe të pjesi se more qanë këto kullat këtu në këtë dhëndë. Jo, këta e jarë bënë politikat, këta e kanë pëllën Shqipërinë në duartë,
e krimit organizuar për mua janë bashkëfajtorë nëse do me atë deklaratë që ka bërë ai. Totalizohet plot. Jo, pra ishte hapojza mbylltojza. Për mua është bashkëfajtor, hapojza mbylltojza që nga Balkan Way bëjmë mua. Shiko, është qartazi, është qartazi, është qartazi një deklaratë që thot mos u merrni me thashë theme, kupton? Dhe i quan këto thashë theme kur ne ujkun e kemi përpara, s'kem nevojë fare për gjurmën e ndërgjegjësisë. Ai do të ndajnë ato cilat janë fjalët nga fakte. Dhe ç'është më e keq, ja, ç'është më e keq, ambasada italiane dhe drejtësia italiane janë krejtësisht në mospërputhje. Prej kosh, ne dim shumë mirë. Atyre ju shëm te stadiumi nuk thanë një fjalë. Këtë gjuar të ambasadori italian thotë në gjë kur shëm stadiumi ndërtes historike italiane. U shëm teatri. Foli, e ke parti, hiq fare. Foli, foli. Hiq mërë fare, as kanë thënë asgjë. Foli, foli, sore ka foli. Asgjë mërë që kanë thënë, asgjë. Amerikanët nuk folin shumë, hiq fare, foli. Hiq fare, mërë që. Gjermani foli. Deklarata shumë të dopta. Okej, okay, me lehen të në tjaj fjallim në gjozë.